Kryeministri i Rrethin Ekonomi Televizioni ABC News, nga deklarimet tuaja të fundit duket sikur ka një klim të re të komunikimit apo marrëdhënies tuaj me Kosovën. Është kjo rezultat i drejtësisë munguar në diplomacinë e Bashkimit Evropian? Po shikoni ju po themi konfliktin veri me sytë të Kosovës apo Albin Kurti së fundmi në raport me ndër... kombëtarët kanë ndryshuar dhe është përmirësuar siç ju prisnin. Si e juaj për të kthyer në telenovela, ku pa tjetër duhet ketë krisje dashurie dhe klithma urrejtje mes personash, gjërat kaq serioze është mbreslënëse. Unë nuk kam ndryshuar në asgjë. Në asgjë. Njimi herë të kthe mbrapa, njimi herë të bëja të njëta gjëra, do thosha të njëta gjëra. Dhe sot nuk po bëj asgjë tjetër, vetëm se po bëj një bilanc të gjërave që kam thënë më parë. Dhe njëkohësisht po bëj atë që bëj gjithmonë. Unë them atë që mendoj dhe unë mendoj atë që më fry në vesh dy forca që më kanë kapur mua që kur kam marrë dhe ty. Njëra është kjo këtu, shqiponja dy krenare e flamurit të Skënderbeu Ismail Qemalit, tjetra forcë është kjo këtu. Dhe ëndra dhe përpjeka ime është që kjo të fluturoj sa më lartë dhe të futet këtu. Mund të kem të drejtë, mund të kem dhe gabim, por këto janë forca që më kanë kapur mua dhe unë me këto forca punoj në mendimet e mija dhe në emër të këtyre forcave formuloj dhe mendimet e mija. Tjerat janë historira telenovela që s'kan asilje dhe mu.